very much. Thank you. Thank you very much for the cooperation and work together. Congratulations. Congratulations. Dhe sigurisht ka qenë një moment të rëzë komishtë të rëzëshëm. Ne sot në përgjëtojnë e antarësimit të Kosovës në Bankën Evropiane për shëndëm dhe rindërtim, kemi për një hap jashtë komishtë të rëzëshëm, hap jashtë i klimit të raporteve kontraktuale të para për përkrajën e fondet për sigurimin e depozitave të Kosovës, e rrëjnë për të rëzëshëm për përfitimin e parë nga Bergje, është një fond i cili do të siguron depozitorët e Kosovës, një fond stand-by i cili do të shfrytëzohet vetëm nëse ka nevojë dhe është në kushte të vëlletshme ekonomike me një normë interesi prej 1% kryesor evropore, ndërsa mundësia për shfrytëzim është deri në 8 vite. Ne gjatë komunikimeve që kemi pasur gjatë këtij viti kemi identifikuar edhe projekte të tjera. Projektet janë në fushën e ekologjive. Besojmë që në të ardhmen e shpejtit kemi edhe marrëveshje tjetër se për të përkrahur së rehabilitimit të sistemit ekologjor të Republikës së Kosovës. Ka qenë një moment të rëndësishëm antarësimi i Kosovës në Berzh, është një besim instrument financiar Berzhit në institucionet e Kosovës dhe sigurisht që së bashku do të bëjmë projekte të rëndësishme së veçantë qoftë në fushën e infrastrukturës, qoftë edhe në fushat e tjera, sepse kemi edhe trajtimin e Gradzeza, e cila është diskutuar me Berzhin për komunën e Gjelanit, por njëkohësisht kemi diskutuar edhe për projektet e tjera të natyrës së aeronautikës. Janë pra disa projekte të cilat janë duke diskutuar. Unë i kam inkurajuar përfaqësuesit e Berzhit që të shohin edhe sektorin privat, më me kujdes të veçantë, sepse besojmë që përfitimet nga sektori privat mund të jenë të natyrës edhe më të fuqishme dhe që për neve si shtet, si qeveri, është shumë interes që komunikimi me sektorin privat dhe potenciali i financimit për sektorin privat të rritet sa më shumë. Investimet që kanë pasur në disa kompani dhe ministra, keni plan që të... A bërë një herë? Do të izot. Thank you, Minister, and good morning, everyone. Our board of directors approved the project 2 days ago, exactly the day of the anniversary, and all of our board of directors acknowledged the very importance of this project. For us, this project is not the end, but it is really the door opener for big relationships ahead. We, in fact, as the Minister said, have a number of transactions and deals in infrastructure with municipalities in Kosovo and in other areas which will require a strengthening of this relationship. We have commitment. We have commitment on the ground. By the way, you thank your people, and I want to thank our people, Anton Kovakov, who's our head of office here in Pristina, and Aririk Blakai, who's also a very, very important banker here in the office. So, just to conclude, this is the opening of a very, very strong relationship that we're going to have in the future. It is the 10th deal that we signed this year for about 25 million. We hope, and we have a very strong expectation to do much more in 2014, and we will make sure we'll deliver on our promises. Në kuadër këtij projekti, FSDK-ja si institucion do të përkrohet nga IBRD-ja edhe për zhvillimin për asistencë teknike, për zhvillimin e kapaciteteve të brendshme të institucionit. Thank you very much. Good luck today.